kam komunikuar që jam 17 vjeç, pusho ose, do të thonë, mund ta quajmë një dhunë psikologjike. Pastaj më kanë nuk aty aq ishte tek drejtoria përgjithshme, pastaj ka qenë komplet gjë tjetër, dhunë, futën 10 veta, mulin karrike, e gjupat, bëj kështu sikur do mvrithnin. Pra ka qenë një person i vetëm? Jo, nuk, kanë qenë, një person ka qenë që më ka goditur para kamerave, dhe kanë qenë dy persona që më kanë goditur tek zyrat e veta. Në cilën pjesë trupit ka goditur? Kanë qenë nofull, në momentin para kamerave, edhe me shpulla të qafa dhe të faqa ku kam qenë të zyra. E denuncove? Po, e thash, ja thash avokatit. Në fakt, unë kam qenë, më morën më erdhi një nga këto oficerat, sepse kur mbinin këto, dilte një oficer tjetër dhe thotë leni se na hap puna i se është i vogël. Në këtë moment më vonë kur po mprinin urdhër arrestin, më kanë marrë dhe më kanë pyet ky që thotë më na prishnin punën, më thon ke ndonjë problem ti themi ti a thush avokatit për këtë trajtim nga policia? Thjesht i parë gjithë që po më shifnin egër në atë moment nuk pata guximin, ti thoja po. I thash jo sepse i kisha të gjithë prapë përballë dhe nuk e kishim problem goditni prapë. Pastaj kam komunikuar avokatit që më ka ardhur ku të marr tek burgun. Ai një fytyrat e policave nëse ishte. Po të them diçka këtu un, pastaj të vazhdoj djalja me cenë, emrin tutem? Paolo. Paolo, pas ne ndërhyjmë dhe i kërkuam avokatit popullit të hetonte rastin. Dhe si Paolo, ashtu dhe të dënuar të shoqëruar të tjerë nuk kanë guxuar të pranojnë para përfaqësuesve të avokatit popullit. Imagjinoni, avokati popullit është aty për të konstatuar shkelje drejtave të të shoqëruarve, për të konstatuar raste dhune dhe për t'i çuar ata për ndjekje penale. Shiko ku ka arritur Shqipëria. Shiko se si e përdor frikën Edi Rama dhe disa banditë të tij në polici, se s'mund të them gjithë policët, por disa banditë të tij në polici. E kanë sjellë në këtë shkallë vendin që pretendon të hap negociatat për antarësim në Bashkimin Evropian, saqë shoqëruarit kanë frikë të pranojnë para avokatit popullit që janë rrahur. Analizojni me kujdes këtë moment. Dhe kanë keq trajtuar një 17 vjeçar. Kanë rrahur një 17 vjeçar. Imagjinoni se çka ndodh me tjerët. Paolo të ndërprerva fjalën. A ke shënjë as dhunë Paolo? Si sa zoti kryetar, më ka ardhur avokati popullit tek qelia dhe më ka pyetur. Dhe se sinqerisht nuk e kisha, ishte dita parë që isha mirë lloj presioni, që kam qenë rreth 12 orë duke u dridhur. Sa nuk pata kuptimin ti thoja që më kanë godit. Psikologa pasur, po kohën kur e marrën pyetjen? Po, psikologu par, ku ta them, ka qenë tek komisariati numër 1 edhe më ka ardhur edhe tek drejtoria përgjithshme e policisë, ka qenë thoj se inekzistent. A ja the psikologut që i e dhunuar? Ja kam thënë psikologës dytë, sepse më është dhruar psikologu. Si të pyetë edhe kolegu me përpara një fytyrat e policisë? Po, do më thënë, ti parit e fytyrat si janë bajnë. Unë kam pas dy orë para syve, në atë moment mendova ta fiksoja, mendova se e fiksova, po të nesër më do të thonë më me e pas si njëri prapë tash unë e njoh. Çfarë kanë? Mos vim më në protestë. Çfarë kanë? Çfarë kanë? Ti je cup, do më je shtrëngun momentin e gabum, do i pagush, do dënohesh më pak ta 10 vite burg, bëj prov dil prap. Kto lloj. A ti shënja dhunën në trup? Jo. Do më thonë kam pasur vetëm ditën që më shbo dhuna skuqura edhe ishin të nëzirë këtu. A qenë, do më thonë jo komplet faqa i pjesë këtu, thjesht nuk ka pas kush me e morë që si parasysh nuk ka pas kush me i patë është. Falenderit jo. Luftoj që si media të bëni gjithë shka për të investiguar këtë qështje. Me të gjithë ata që janë përgjegjës për dhunimin e drejtave elementare të njerëzit dhe shkeljen e ligjit me keq trajtimin e shoqëruarve. Këto gjëra janë të dënueshme nga Kodi Penal. Policët që kanë ushtruar dhunë mbi këtë 17 vjeçar dhe mbi të shoqëruarit e tjerë duhet përballen me ligjin. Dhe herë ta vonë unë i garantoj që do të përballen me ligjin. Por ju ftoj si media, ju kërkoj bëni gjithçka që ta hetoni këtë në rolin tuaj si media për të nxjerrë përgjegjësi dhe për të vënë para përgjegjësisë të gjithë, e prolet të tyre, ministrin e brendshëm dhe kryeministrin që janë frymëzuesit e kësaj dhune ndaj të shoqëruarve në shkelje totale të ligjit. Mesazhi i dytë që doja të japja është ky. Tashmë që është zbuluar që kjo afer është një skem vjedhje, një vjedhje pa precedent dhe se duan t'ju aprishin shtëpitë këtyre t'i nxjerrin mes katër rrugëve vetëm për të mbushur xhepat e tyre, është e domosdoshme që të gjithë, jo vetëm banorët, jo vetëm opozita,
por dhe mediat i shkojnë deri në fund zbulimit të kësaj skeme vjedhje. Sepse njerëzit që janë bërë aksesor të Edi Ramës, që është projektues i kësaj vjedhje, duhet ta ndjejnë se askush prej tyre nuk do t'ja hedh paq. Të gjithë ata, çfarë do qofshin, biznesmen që kanë pranuar të jenë pjesë e kësaj skeme zhvatje, sekser, kushdo që të jenë, duhet në radhë parë demaskohen me emër dhe mbiemër para publikut. Dhe së dyti, dëgjojeni banorët, këtu nuk bëhet më fjalë. Fillim edhe unë erdha këtu me idenë që këta duhet të mshpërblehen. Me faktet që kanë ardhur në mendjen tonë, një pjesë për cilave do t'i bëjmë publike nesër, është e qartë që ky projekt korruptiv nuk mund të vazhdojë asnjë centimetër, asnjë centimetër. Prandaj përsëris atë që i thash edhe dje, qytetarëve përmes konferencës për shtyp, Edi Rama duhet të rriqet urgjentisht nga ky projekt megavjedhje dhe t'ia përgjigjësi deri një për dëmin material, moral dhe shpirtëror që ju ka shkaktuar këtyre mira familjeve tash më shumë se 3 javë. Sa që keni fakte, zoti Basha, do të drejtoheni prokurorisë për të bërë. Shiko, prokuroria, po e them edhe një herë, nuk ekziston, nuk ka prokurori. Se po të kishte prokurori, ky djalë këtu që u rrah, ata që kishin rrahur do kishin frikë nga prokurori. Po të kishte prokurori, do të kishte nisur hetimin, çfarë është ky projekt, si është tenderuar, si është e mundur që u kap vlera 20 milionë euro, kur në anën tjetër vlera për kilometër për njëtin projekt e ndërtuar nga njëta kompani, Salilari, është 8.5 milion euro. Me të njëtat parametra, si ka mundësi? Vetëm se atje nuk ekziston të rruga, atje duheshin shembur disa objekte, s'kishte shtrat rrugë, ndërsa këtu rruga ekziston. Si ka mundësi atje 8.6 milion euro për kilometër dhe këtu 20 milion euro për kilometër? Si ka mundësi që futen dy kompani për çdo lot, ku kompania e dytë gjithmonë të rriqet pa dhënë çmim dhe e para jep çmim të plot? Sepse ky është një pazar, një aferë, një vjedhje e projektuar nga Edi Rama dhe nga Damian Gjiknuri. Po të kishim një prokurore sot dhe jo një kamikaze politike të Edi Ramës, do të kishte njoftuar jo sot, asdje, po 3 javë përpara ku nisi protesta këtu, hapjen e hetimeve kryesisht. Pra, të thuash pse se denoncon opozita, mendoj se është një pyetje e gabuar. Pyetja është pse nuk hap hetimet prokuroria. Vë janë mikrofonin Arta Markut. Thoni, pse nuk i ka hapetimet atje ku gjithë Shqipëria ka parë që kjo është një vjedhje ashiqare. 20 milion euro për kilometër. Shikojni, uli kamerat në asfalt, uli. Shikojni. Shikojni. 1 gisht 2000 euro me këtë çmim. 1 gisht asfalt do të jetë 2000 euro. Merreni, hetojni. Hetojni si media. Dhe për të bërë këtë vjedhje duan të nxjerrin këta njerëz jashtë shtëpive. Vjedhje Edi Rama e ka kthyer në art këtu. PPP-t janë skema më e sofistikuar e vjedhjes. Vjedhjen me inceneratorët, Tarben Ametajt që janë të regjistruar në parajsa fiskale, edhe këtu një nga kompanitë është të regjistruar në parajsa fiskale, nishuj të Seychelles në duket. Pra vjedhjen e ka këthyre në artë, por drama këtu është e dyfishtë, se jo vetëm po vjedh, por që të vjedh këto para, do të nxjerr këta njerëz nga shtëpitë, ti lë pa shtëpi. Basha, argumenti i ARSH-s ku po themi qeverisë është se këtu ka 75% vepra arti dhe marrin si etalë. Ma shtrojnë rreth rrotullimin e Sheshi Shqiponja 15 miliard lek. Ma shtrojnë Sheshi Shqiponja. E keni fjalën për Kamzën. Për atë që do bëhet në Sheshin Shqiponja. Atë që do bëhet. Po. Ai mund ta bëjë edhe 150 milionë euro. Po këtu në këtë vend ka disa standarde projektimi. Dhe në vendet tjera ndërtohen veprat ngjashme. Do të shikoni që kjo është një mega vjedhje. Të gjitha tjerat bën për të mbuluar mega vjedhjen. Edhe vetë mënyra se si është tenderuar projekti, do t'ja ndjeni krismën. Nuk është tenderuar pa pasur një projekt plot detajuar, pa konsultim publik që është në shkelje të ligjit, pa leje ndërtimi. Pra ka secili prej këtyre elementeve do të mjaftonte që prokuroria të niste hetimet e të fuste në qeli gjysmën e ARSH-s. S'ka ndodhur asnjë nga këto. Pse? Sepse mbledhja është përfshirë pari. I pari është përfshir në vjedhje, është Edi Rama i përfshir drejt për drejt të vjedhje. Dhe për të mbrojtur këtë vjedhje ka përdorur dhe policinë. Ka përdorur policinë për të brutalizuar qytetarët që në fund fundit për çfarë kanë dalë? Për të mbrojtur shtëpitë e tyre. Imagjinoni, ju të gjithë keni një shtëpi, tuaj ose të prindërve. Imagjinoni, është futur në shtëpitë e tyre për të realizuar vjedhje. Dhe flet nga mëngjesi deri në darkë për karriken. Karriken, tepsin, karriken. Ky është prekupimi i tij vetëm. Për tepsin dhe karrikën është gati të vërë flakën Shqipërisë. Dhe kjo e bën këtë protest, një protest jo thjesht për të mbrojtur shtëpitë e tyre, për të mbrojtur shtëpitë të çdo shqiptari nesër. Se një njeri që arrin për tepsin e tij dhe për karrikën e tij, t'ju prish shtëpitë, apo të mendoj t'ju prish shtëpitë tyre, nesër nuk do të ndalet para asgjë tjetër. Dhe kjo e gjitha ndodh në një kontekst ku nuk ka institucione, nuk ka gjykata, nuk ka prokurori, të gjitha janë në një dorë,
në një dorë të një diktatori të korruptuar. Ndaj kjo protest ka një dimension kombëtar dhe është një kampanë alarmi për gjithë, për çdo qytetar, për intelektualët, për median e lirë, për gazetarët, për ndërkombëtarët. Prandaj është një vije kuqe edhe për Partinë Demokratike dhe për opozitën. Sepse këtu po ndodh diçka e paprecedent në Ballkan. Për të vjedhur 40 milion euro duan të shembin shtëpitë e shqiptarëve. A ka krim më të madh se ky? Ndaj do të jemi këtu në krah tyre. Ata kanë marrë një vendim, besoj ju a komunikuan. Ata nuk do të pranojnë më asnjë përçapje të mëtejshme, asnjë hap të mëtejshëm, ata do të mbrojnë me të gjitha mjetet shtëpitë e tyre. Nëse më përpara flisnin për dëmshpërblime, tani që e kanë kuptuar që e gjitha kjo është një vjedhje, që nuk bëhet për qytetin, as për një projekt të zhvillimi, po bëhet për të mbushur xhepat e Edi Ramës në prag të zgjedhjeve dhe për të dolovitur ndonjë media, ata janë të vendosur të qëndrojnë këtu. Të qëndrojnë këtu dhe të mbrojnë me çdo kusht banesën, shtëpinë e tyre, vatrën e tyre. Dhe është detyra çdo shqiptari të qëndrojë me ta dhe pranë tyre. Faleminderit. Një gjë tjetër se të futem prapë te kafera. Që në disa vende ka të burgosur politikë, cilët burgosën për idetë të tyre. Është hera parë që në burg gjenden dy njerës, njëri Doriani që e përmendin këta, i cili është ngritur i pari kundër kësaj vjedhje dhe mbahet në burg sepse është ngritur kundër vjedhjes, kundër shkeljes ligjit, kundër shkeljes kushtetutës, dhe një tjetër i cili ka bërë atë gjest revolte në spital ku kishte të afërmit e tij të plagosur nga policia në mbrojtje të shtëpive tyre, Ilir Katiraj. Janë dy të burgosur jo politik, po të burgosur nga mafia. Sepse nuk ka emër tjetër, edhe po të jetë kryeministër, ai që përfshihet një aferë tillë vjedhje. Ndaj i bëj një apel gjyqtarëve të marrin urgjentisht pa vonesë në shqyrtim dosjet e këtyre dy qytetarëve, përndryshe do të jenë dhe ata aksesor dhe këta do të jenë burgosur të mafias shqiptare, jo të burgosur politik. Ndërsa Edi Ramës dhe njerëzve tjerë që ka përdorur për të mbajtur në burg këta dy qytetarë, dua t'i them se edhe kjo do të hetohet deri në fund. Dita do të vi shumë shpejt që për arrestimin dhe mbajtjen e tyre në burg, jo si të burgosur politik, po si të burgosur të mafias, si të rrëmbyer të mafias që don të vijë tek 40 milionë euro, do t'i jap përgjegjësi deri në fund. Atë stop brapa.